vendit. Po është mutacion jo obligative në sistemin parlamentar. Si është në këtë sek, po flasim pak dit para mbajtjes së takimit të procesit të Berlinit që ndodhi në Tiranë pas sulmit terrorist në Banjska. Vazhdimisht na jemi pajtuar që të gjithë këtu në studio, edhe në media tjera, edhe në opozitë pushtet, edhe në mekanizmat tjera, sigurisht mekanizmat, po mendoj institucionet akademike, këtë jemi bën një gojë, albinizimi, i shoqënis kosovore ka ndodhë, cila o fitoria, na nuk e kemi shëndur në fitore, alo, fitore është ku na mrim rezultat diplomatik, o njerë, ku i heqëm përbetar, ku i heqëm sankcionet, ku bon diçka, ku bon diçka të mirë për atë dhejnë tonë, dhe i zbopshim sankcionet, ku hymë në Këshillë të Evropës e votojmë kodin civil, e hymë në Këshillë të Evropës, ku të afromi me NATO-n edhe të nërshkujmë partneritetin për paqë, që atëherë na kemi shëndu, ne tash do ato kitë një kodë, veç ju ojen duhet, të njerëz, halo s'ki ku gjatë prekshme. Okej, rezoluta për do të vazhdim me shalën, rezoluta në kuvendin e Shqipërisë, qëfar shenjë është kjo? Është një ardhur, erdi pak disim si me vështirësi, se kishte divergenca mes dy partive, njëra në opozit, tjetra, pra opozita kërkën të një deklarat pak më të fëqishme pro Kosovës, ndërkash pushteti, si që edhe është duke dëshmu vetën, ka një farqëndrimi pak ma dubias, ma me Sërbin, dyqysh, ma kishë na jena NATO, kishë na jetojna dika të Norvegjia, atje, atje, po me se të atë është i mërsa ardhen, mësë përdu tash më bukë. A mund tjetë kërë një presion dhe i Sërbis, eventualisht para procesit Berlinit? Që në përdu me të inglu shtu ironik, për nuk është